Në Vila 24 me nutricionistën Hyrida Basha. Janë dy momentet në të cilat ne shqetësohemi më së shumti për dukjen tonë dhe format perfekte. Momenti parë është kur do të shkojmë me pushime dhe pastaj kur rikthehemi nga pushimet, mendojmë për kilat e tepërta që kemi marrë, se si ti eliminojmë ato, se si ti heqim, por cila është mënyra më e shëndetshme, pa e stresuar veten, pa e ngarkuar veten, duke ndjekur një regjim të shëndetshëm, duke e bërë këtë hap pas hapi dhe dal nga dal, që të mos shkaktojmë edhe efekte anësore apo dëme të tjera në organizëm, sepse ndodh që shohim veten me disa kilogram më tepër dhe themi dua t'i heq me një herë dhe ndjekim dieta drastike apo dieta të cilat nuk i këshillojmë asnjë profesionist. Çka është edhe hapi i parë që duhet të bëjmë? Edhe nëse nuk keni mundësinë që të kontaktoni me një profesionist drejt për drejt për shkak të kohës, por edhe kosto financiare gjithçka tjetër, ne çdo javë jemi këtu me këshilla me një nutricioniste profesioniste e cila ju vjen në ndihmë me gjithçka të mëntur dhe profesionale që thot. Faleminderit Bruna, një super prezantim dhe i temës dhe i Hyridës. Në fakt është e vërtet, për para pushimeve stresi për peshën, bas pushimeve stresi për sërim për peshën, dhe në fakt është një ndër arsyet përse krijojmë dhe ato depresionin pas pushimeve. Në fakt, vërtet pesha është një problematikë shëndetësore që le të themi lidhet edhe me gjendjen tonë emotive, por gjithsesi duhet marr lehtë sepse sigurisht sa më shumë me stres ta përjetojmë diçka, aq më shumë problematike kthehet ajo duke na rikthyer pastaj në përsëri mbi pesh, sepse e dim shumë mirë që gjëndrat mbiveshkore prodhojnë adrenalinë dhe kortizolin, të cilat na ndihmojnë ose le të themi e ndihmojnë trupin të fitoj pesh. Kështu që të gjitha marrin lehtë sepse është një situatë që mund të menaxhohet lehtë. Ideja është që kaluam disa ditë të bukura pushimesh, edhe sigurisht ishim të vetëdijshëm për atë që bëm. Po. Çka është normale që edhe të marrim do një kilogram. Atëherë siç i morëm kështu dal nga dal edhe me shumë dëshirë, me shumë shije dhe me shumë qejf, le ta marrim me sportivitet edhe këtë pjesën tjetër të eliminimit të tyre të heqjes, të bijem dakord me fazën fizike në të cilën jemi dhe ka zgjidhje. Gjithmonë kam jap këshillën të pranojmë veten, por të punojmë për ta përmirësuar atë. Që do të thotë, nëse jemi me 2 kg më shumë apo më pak, apo kemi probleme tjera me fizikun ton apo me pamjen, e rëndësishme është të ndihmojmë veten për ta përmirësuar, duke e pranuar atë për të mos kaluar në problematika të tjera. Ky është hapi i parë. Ky është hapi i parë. Dhe patjetër, të gjithë thonë Hyrida po shkojmë me pushime, çfarë duhet bëj atje? Ajo që un them është shijoje, sepse ty të pret një vit i ngarkuar me aktivitete e tjera me radhë. Ndaj, ajo çfarë është më pak e rëndësishme në këtë moment është të mendojmë çfarë diete duhet ndjekim në pushime. Ajo çfarë disa njerëz bëjnë dhe me patjetër është shumë e rëndësishme dhe këshillueshme, është që tregojnë kujdes në produktet që konsumojnë. Duke qenë në pushime, patjetër nuk e kemi luksin dhe komoditetin që të qëndrojmë gjatë ose tek e fundit nga kjo duam të shpëtojmë, po pra nga kjo duam të shpëtojmë nga gjatë vitit. Ne do gatuam gjatë gjithë vitit, gatuajmë edhe me pushime të tre javë. Po, por të paktën të le të themi të kujdesemi që të zgjedhim produktet e duhura edhe qoftë edhe në restorante ku ne konsumojmë ushqimin. Edhe pse disi e vështirë, sepse kuptohet që në një restorant ti nuk mund të kesh luksin e të kërkuarit të produkteve integrale apo e të gjithë gjërave të tjera që duhet për të pasur një peshë të shëndetshme. Por të paktën, tani që jemi kthyer nga pushimet, ti rikthehemi edhe një herë regjimit. Absolutisht nuk duhet të harrojmë dhe eliminojmë mëngjesin, gjithçka fillon me mëngjesin, sepse e kemi thënë dhe më përpara që truri kërkon një kapacitet energjie të rreth 300-400 kalori, të cilin ai e shpenzon për veten e vet dhe bën pjesë tek ai metabolizmi bazal që ne gjithmonë kemi folur, pra tërësia e energjisë që i duhet organizmit për të kryer të gjitha proceset fiziologjike. Ndaj konsumi produkteve, më falni, i një mëngjesi të plot me produkte të cilat na rrisin ndjesinë e ngopjes, por nga ana tjetër na japin edhe energjinë mjaftueshme për vaktet pasërendëse, sigurisht do të ishte hapi i parë dhe kryesor. Nëse do t'i referoheshim një mëngjesi tipik, zakonisht mëngjesi është i vrrullshëm, pra ti nuk ke kohën të bësh ndonjë smoothie me shumë produkte, por ajo çfarë mund të bëjmë janë ato ndihmesa që i bëjmë vetes duke vendosur në qumësht, në kos apo në ujë një natë më përpara produkte si kundër është tërshëra. Tërshëra është zgjidhja më e shpejtë edhe më e thjeshtë edhe ndër më të shëndetshmet për hir të faktit që përmban një tërësi të produkteve që organizmit i duhen, duke filluar që nga karbohidratet komplekse, duke filluar nga acidet yndyrore esenciale, një burim shumë i mirë i folateve dhe nga ana tjetër i kompleksit të vitaminave B. Kuptohet që sistemi nervor ka nevojë shumë të madhe për kompleksin e vitaminave B. Ndaj, tërshëra është një ingredient që nuk duhet të mungoj
jo vetëm në mëngjes, sepse nëse nuk e përdorim në mëngjes, ka mënyra pafund ku mund ta integrojmë në pjatat tona, por mëngjesi i nisur me qumshtin, pra me një bulmet le ta quajmë, me një karbohidrat si tërshëra, me frutat e pyllit kryesisht dhe zakonisht boronica, meqense edhe jemi në sezon, ka përshtytje që shumica e njerëzve dhe kanë siguruar furnizimin me boronica në shtëpitë e tyre, por dhe në senën e rancit ofrohen mundësia për të patur boronica, të cilat janë të ngrira dhe ti mund t'i kesh gjatë gjithë vitit edhe nëse stina nuk është. Ndaj, të pasurit këto lloj kombinimesh në pjatat tona, na bën të mundur, le të themi edhe pasurimin me mikroelement, por nga ana tjetër me ato antioksidantët, për të cilët unë nuk harroj kurrë t'i përmend, sepse janë po kaq të rëndësishëm sa gjithçka tjetër që themi lidhur me peshën. Dhe ajo çfarë është kryesore është të rifitojmë, le të themi, ritmin, duke mos kaluar në ekstrem, pra nga një regjim, po themi, pa ekuilibër, në një regjim super strikt, sepse kjo do të krijonte përsëri një stres, duke mos e lejuar organizmit të rifitoj peshën që ne dëshirojmë. Ajo çfarë është për të, le të themi, për të përmendur, është regjimi me 5 vakte. Dhe kur themi me 5 vakte, jo domosdoshmërisht ato 5 tipiket, por të paktën të mos harrohet mëngjezi, dreka, darka dhe njëri prej mes vakteve, gjithmonë në momentin kur e kemi kohën më të zgjatur. Supozojmë, nëse në mëngjes e fillojmë punën herët dhe drekën duhet ta konsumojmë rreth orës 3, kuptohet duhet të bëjmë se s'bën një mes vakte në mënyrë që të mos bijem në ndundimin e një ushqyerje të pakontrolluar pastaj. Dhe kjo është një ndër arsyet pastaj që do të ishte shumë e vështirë për të humbur në peshë, duke mos konsumuar vaktet në mënyrë të rregullt edhe të gjitha vaktet. Mëngjesi padyshim është shumë i rëndësishëm, është starti për të gjitha arsyet të cilat i renditem më sipër, por mbetemi tek ajo këshilla që ju thoni vazhdimisht. Kujdes me sasinë. Pra, si fillim bëni përzgjedhje të mirë të produkteve. Dhe është ajo lista e produkteve të shëndetshme, por kujdesi tjetër që duhet bëhet është sasia e ushqimeve që marrim gjatë ditës. Sasia, shpeshtësia dhe mënyra se si kombinojmë, ne në disa tema më parë kemi folur dhe për mënyrën e kombinimit, dhe çështja e kombinimit nuk është thjesht një trend e Instagramit, sepse njerëzit i shohin që janë shumë fokusuar pas çfarë shohin modele në Instagram, qoftë një modelimi të një pjate apo të përqindjeve, pra ngarkojmë vetëm informacione që nuk janë të nevojshme për ta, ndërkohë që duhet të fokusohemi më tepër tek mënyra se si kombinohen produktet, për hir të faktit se kemi atë procesin e përthithjes së mikroelementeve që unë gjithmonë e kam përmendur, apo të rregullimit të sistemit tretës. Pra, ajo çfarë ka më shumë rëndësi se sa shifrat në përqindje është çfarë ne jemi duke vendosur në pjatën tonë. Sigurisht, të gjithë kemi marrë informacionin e mjaftueshëm për të kuptuar se nuk mundem dot të konsumojmë 100 gram, po themi, makarona në momentin kur ne jemi duke ruajtur apo balancuar peshën tonë. Kuptohet pastaj nëse aktiviteti fizik ka filluar dhe patjetër që duhet filloj pas pushimeve në le të them dhe kjo në minutazhe të reduktuara si fillim, pastaj duke kaluar në atë orarin tipik 1 apo 1.5 orë në palestra apo eci apo diçka tjetër në natyrë, sigurisht që sasia e produkteve, qoftë karbohidrate apo proteina, rritet. Kujdes me individët që tentojnë të bëjnë në mënyrë të pakontrolluar dietat keto. E kam shumë të e kam shqetësuar se këtë çështje, sepse vijnë edhe adoleshent, edhe fëmijë, pra çdo lloj grup moshe, kërkon dietën keto duke menduar se dieta keto mund të na bëjë një magji. Dieta keto është një ndër dietat më të vlerësuara, pa diskutim shumë e shëndetshme, por është terapi. Pra ti nuk mundesh dot të pish ilaçe me mendjen tënde se do të të bëjnë mirë. Është e njëjta gjë edhe me keton. Keto është dietoterapi. Pra duhet të jetë e kontrolluar dhe e ndjekur nga një specialist për një arsye të caktuar. Për ato që na shohin, dieta keto nën kupton eliminimin e karbohidrateve. Një liste të produkteve që janë karbohidratet, të cilat kategorike nuk konsumohen. Por ndërkohë që ato janë burim energjie dhe shumë të domosdoshme për organizmin. Karencat ose deficiencat e karbohidratit në organizëm do të na sillin së pari për të mos renditur gjithë të tjerat, së pari probleme me sistemin nervor. Dhe më thuaj çfarë mund të bësh nëse ti nuk je i përqendruar, nëse nuk ke elokuencë, nëse nuk ke eficiencë në punë, nëse nuk ke përqendrim. Prandaj kujdes me çfarë dëgjojmë, me çfarë edhe bëhet marketing. Sigurisht në momentin që ne jemi duke folur për disa produkte, gjithmonë i referohemi produkteve të shëndetshme. Po të vëmë re, askund asnjëherë nuk kemi përdorur dhe nuk kemi përmendur diçka që është jashtë natyrës dhe jashtë të shëndetshmes. Ndaj, gjithmonë unë referoj në randit dhe gjitha produkte që kanë, sepse ajo që farë shumë rëndësishme është dhe siguria që këto produkte ofrojnë në mënyrën se si janë të paketuara, se si ruhen dhe konservohen. Madje një temë tjetër do të cilë çfarë elemente sigurie duhet shohim tek një produkt për ta konsumuar dhe për ta vendosur në shtëpi. Prandaj,
ajo çfarë është e rëndësishme është të mos fokusohemi cili produkt na dobson, cili produkt na shëndosh, cili suplement, cili tablet. Absolutisht jo. Produktet janë ato, natyra këto ka krijuar për ne. Ajo çfarë ne duhet të bëjmë është ti rivendosim, po, ti alternojmë në mënyrë që të mbeten të shëndetshme, nga ana tjetër dhe mos na prekin këtë peshën që është kaq e rëndësishme. Gjithsesi, ritheksoj, pesha është një numër. Ajo çfarë ka vlerë më shumë është të kuptojmë se si organizmi jonë është i ndërtuar. Pra, sa dhjam kemi, sa muskul kemi, tërësia ujit në organizëm e të tjera me radhë parametra që duhen bërë patjetër në një specialist. Do të ndalemi një moment këtu rëndësinë e lëngjeve në këtë fazë. Sepse stina e verës na imponon që edhe të pim më tepër ujë apo lëngje të tjera. E vërtet. Tashmë temperaturat fillojnë ulen. Edhe dëshira dhe personat për të cilët nuk e kanë dëshirë ta konsumojnë. Dëshirë ta pinë e evitojnë. E vërtet kjo dhe prandaj gjithmonë pavarësisht stinës apo sezonit, gjithmonë individët duhet të ruajnë mesatarën 2.5 deri në 2.8 litër lëngje në ditë. Do ta bëj këtë kujtes po, për lëngjet. Po, patjetër që po, sepse është e vërtet. Është e vërtet kjo që ndodh, sepse plus i përveç faktit që ne e kemi më shumë të nevojshme fiziologjikisht për të konsumuar ujë në verë, sigurisht edhe psikologjike që në verë duhet të konsumojmë ujë së djersimë dhe duhet ta zëvendësojmë. Por e njëjta gjë ndodh edhe në stinën e vjeshtës, të dimrit e kështu me radhë. Sepse uji nga organizmi nuk largohet vetëm nëpërmjet djersitjes, largohet nëpërmjet urinimit, nëpërmjet jashtjes. Ndaj, kjo sasi e ujit duhet zëvendësuar për të rivendosur dhe balancën elektrolitike, për të rregulluar peristaltikën e zorrës, pra lëvizshmërinë e saj, dhe sigurisht për të vendosur në funksion disa procese të termoregullimit dhe të tjera që organizmi ka nevojë për ujin. Fatmirësisht është zero kalori dhe jo pa qëllim Zoti dhe natyra e ka krijuar të tillë në mënyrë që ta konsumojmë me një limit të caktuar, por gjithmonë në varësi të individit, të shëndetit, të problematikës që mund të hasi dhe të aktivitetit fizik. Kur flasim për lëngje, domosdoshmërisht është uji, por patjetër që ne këtë sasi mund ta plotësojmë edhe me tonik të tjerë, apo me lëngje frutash gjithmonë natyrale, jo të konservuara, ose duhet patur parasysh që vërtet produktet e konservuara, le të themi të vendosura në paketime, të jenë në zero sheqer, të jenë të kontrolluara etj. Me radhë, sikundër në Neranzi kemi ujin e mangos, ujin e kokosit, kemi patjetër edhe nëse ju kujtohet ujë ose hata. Siç e ka edhe emrin e marketimit. Kështu që, patjetër lëngjet, por të mos harojmë atë që unë kur nuk haroj pa e thënë, probiotikët. Gjithçka e folëm për sistemin nervor, por sistemi nervor ka shumë i lidhur me trurin e dytë, që është zora, ndaj probiotikët janë, le të themi, aleati më i mirë nëse do duam të kemi një shëndet të mirë, një zorë që funksionon normalisht, një zorë që përthith të gjithë mikroelementëve, sepse ne mund të konsumojmë gjithë ditën produkte të shëndetshme, por nëse nuk përthithen, nëse nuk përthithen, është një tentativë pa që, domethënë, pa një, le të themi, një përfundim. Për të gjithë personat që zgjedhin të bëjnë dietat drastike dhe shohin se nuk kanë rezultat. Pse nuk kanë rezultat? Pse nuk do të kenë rezultate të mira? Mund të kenë një rezultat fillestar të mirë. Të mirë dhe pastaj stopon aty. Së pari individi duhet të jetë i qartë se çfarë kërkon, sa kohë kërkon qëllimi i tij dhe derisa kapacitet ka ai për të përballuar këtë situatë. Dieta drastike ose hipokalorike kërkojnë ose për shembull dieta detox kur flasim për ato smoothie-t e famshëm që ne mund të qëndrojmë gjithë ditën me 900 kalori. Këto janë një arritje e shpejtë e qëllimit, por një problematik që vazhdon gjatë dhe që ty mund të lërë pasoja. Sepse, duke u furnizuar vetëm me 900 kalori, 1000 kalori që mund të ketë një dietë e tillë, ne ulim nivelin e metabolizmit bazal. Si që thash më përpara, organizmi ka nevojë për energji që të kryejë procesin e tretjes, e jashitjes, pulitja e syve, frymëmarrja, zemra, pra gjithçka që funksionon ka energji dhe ky quhet metabolizëm bazal. Pra, gjendja e organizmit në gjendje të qetë. Tani, ne shkojmë në punë, marrim fëmijët nga shkolla, kemi aktivitetin tonë intelektual, unë këtu, dikush tjetër në një zyrë, një financiar. Aktiviteti është gërxhami, shtuar veçanërisht në muajin shtator. Nëse ti furnizosh vetëm me 900 kalori, ndërkohë që metabolizmi jot është 1300, 1500, atëherë çfarë do ndodh? Do ndodh që trupi do të marrë energjinë që duhet për proceset për të vendosur në funksion proceset që ti ke jashtë trupit. Atëherë ndodh që ky metabolizëm bazal ulet dhe ti fillon, le ta themi që quhet ai dembelosja e metabolizmit. Dembelosja nuk ndodh
natyrshëm. Ndodh sepse ti e detyron organizmin të përshtatet. Siç ne bëjmë termoregullim nëpërmjet djersës, edhe organizmi fillon bën një regullim të energjisë me atë çfarë shpenzon dhe me atë çfarë fiton. Derisa vjen ora maksimumi 12 drekës dhe ti e zero energji. Dhe kërkon kafe. Kafja është një produkt që mund të rrisë patjetër energjinë fillestare, por si ato shkrepset ose ato fishekzerët e magnezit, them që kanë atë energji në bumë, edhe pastaj ngelen aty. Ndaj konsumi i mëngjesit dhe i dietave të cilat ose le të themi i një regjimi, se fjala dietë është gjithmonë ka pas një konotacion negativ. Regjimet e ekuilibruara, duke ruajtur energjinë e nevojshme të metabolizmit bazal dhe nga ana tjetër të aktivitetit të në fizik janë ideja më e mirë dhe përveç kësaj vjen një moment që individet të cilët bëjnë dieta të tilla, pavarësisht se u mbasin kilogram për momentin kohën që e ndjekin, përveç se i rifitojnë ndoshta edhe ndonjëherë dy fish, nuk përgjigjen më ndaj tentativave të tjera për rënien në peshë pas një kohë të caktuar. Prandaj ndodh kjo përveç pastaj që kemi deficienca, karenca në mikroelement, në minerale, edhe patjetër edhe të sistemit imunitar që pa të nuk do të mund të bënim dot. Pa tjetër, dhe ne vazhdimisht themi se si ta forcojmë sistemin imunitar, ndërkohë nga ana tjetër, në mënyrë të vedishme, apo të pavedishme, e bëjmë uljen e sistemit ton imunitar duke mos u ushqyer në mënyrën e duhur. Pra, të bini në peshë duke u ushqyer në mënyrë të zgjuar dhe në mënyrë të shëndetshme. Ashtu do të arrini në trajtën, në formën dhe në fizikun që ju dëshironi. Hyrida, faleminderit shumë, do takohemi javën e ardhshme. Pa diskutim, në Neranzi kemi produkte të reja, të cilat janë patjetër në shërbim të shëndetit të gjithëve, kështu që do të kemi kohën për t'i përmendur dhe për t'i kujtuar vlerës shëndetësore që ato përmbajnë. Dhe sigurisht që kjo është përtej një publiciteti kur bëhet fjalë për produkte të cilat ja vlejnë për shëndetin tonë. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish në këndin tjetër të Villa 24.